Ajo është një prej këngëtareve më të dashura për publikun tonë. Është fjala për këngëtaren e muzikës popullore Remzie Osmani, e cila me këngët dhe paraqitjet e saj u bë që nga fillimi një ndër më të preferuarat e publikut. Këngëtarja vazhdon të jetë edhe mjaft të përfolur për jetën e saj private që nuk hezitan ta ekspozojë në rrjetet sociale e sidomos në Instagram ku posedon me mijëra ndjekës. Sot ajo është parë tek një rrobaqepse e nga kjo lindin dyshimet se mos ajo ka filluar përgatitjet për martesën e vajzës e cila tashmë është e fejuar.